Sipas të dhënave të Institutit të Shëndetit Publik, javën e kaluar janë paraqitur 1759 raste me grip, numër ky i cili është dukshëm i vogël në krahasim me numrin e të përekurve nga gripi përpara kësaj jave. Gjatë muajit shkurt brenda një jave janë regjistruar mbi 4000 raste me simptome të gripit. Jemi në pritje të zvoglimit të rasteve me grip për periudhën ardhshme. Megjithatë, meqense kemi dy lloje të viruseve të cilët qarkullojnë, edhe influenca A edhe influenca B, mund që një komo të gjatë të ketë intensitet relativisht mesatar të rasteve të gripit, thonë nga Instituti Shëndetit Publik. Numri më i madh i të prekurve nga gripi rezulton të jetë në Ohër, Prilep dhe Tetovë, ndërsa numri total i rasteve të paraqitura gjatë gjithë sezonit ka rritur rreth 25.000, nga të cilët 15.000 raste kanë qenë vetëm gjatë muajit shkurt.